që jeni krenaria e Partisë Demokratike dhe Aleancë për Shqipërinë madhështore, jeni krenaria shqiptarëve. Të dashur miq, fuqata elektorale mbyllet për 3-4 ditë. Fitoria historike e shqiptarëve mbi të keqen i ka ditë të numëruara. Me 11 maj, me votën tuaj, ajo vendoset në fronin që meriton. Me 11 maj, matjanët dhe matjanët, shqiptarët dhe shqiptarët kudo që janë, në Shqipëri dhe jashtë vendi, ndahen nga një e keqe e dytë e madhe që ora në 34 vite, si asnjë kombi tjetër në Europë dhe në botë. Ndahen nga regjimi i krimit i drogës dhe vjedhjes tyre, ndahen nga një regjim që i shkretoj ata më shumë çdo pushtim tjetër në historinë tonë. Ndahen nga një regjim që në 10 vite i varfroi ata në mënyrën më të frikshme. Ndahen nga një regjim që në 10 vite bëri që mati të ketë në një vit 13 lindje, ndërkohë që qindra zoq të matit të bëjnë folet në dhenat e tjera. Dje isha në Tropoj, një vajzë e re deklaroi, juriste, kemi qenë në klasë 32 shok dhe shoqe. Prej tyre vetëm 3 jemi në Shqipëri. Vetëm 3 jemi në Shqipëri. Pak ditë më parë isha në Korçë, Erseka në vitin 2023 kishte regjistruar vetëm një lindje. Miq, nuk duhet harrojmë se para se të jemi demokrat, socialist, të pa parti, jemi shqiptar me gen shqiptari, me gjak shqiptari. Dhe çdo njeri që ndjen se ndeje ka gjak shqiptari, duhet të ndjej një dhimbje të madhe shumë për këtë shkretitim të kombit dhe të vendit. Duhet të zgjohet fuqishëm për të shpëtuar Shqipërinë nga kjo rrokullisje e madhe njerëzore. Pra këtu shuhen kufit midis partive. Këtu është partia e gjithë shqiptarëve, duhet të jetë Shqipëria. Qëllimi i gjithë shqiptarëve duhet të jetë shpëtimi i kombit shqiptar, i cili po rrokulliset si kur në njëherë në historinë e tij. Miq, pse po ndodh kjo? Pse shqiptarët po e braktisin masivisht të vend? Pse matjanët po largohen nga ky vend i mrekullueshëm, nga kjo tokë e pasur, mbi tokë dhe nën tokë ndër më të pasurat që mund të ekzistojnë? Nuk largohen, se nuk e duan matit. Nuk largohen se nuk e duan Shqipëri. Largohen nga skamja, largohen nga shpresë e vrarë, largohen nga papurësia,
largohen, sepse prindrit e tyre, sepse gjyshit e tyre në sofër nuk kanë më të mbushin pjatat që duhet të mbushin për gjithë familjen. Dhe detyrohen të thonë, mirë rrugë të botës, pa shfatin tëndë. Sot, çdo shqiptar që ndjen se gjakun e tij rrjedh gjak shqiptari, duhet të ndëgjoj sirenat nga shpirti i kombit, nga zemra e tij, sirenat të cilat bien për një komb aktualisht pas një të ardhme. Kombi pari një të ardhme nuk ka kur. Këti kombi i ka ikur në 10 vite 620.000 të ri. Këti kombi i ka ndodhur që nga viti 2019 deri sot ka shumë më tepër vdekjes se lindje. Ky komb, deklaroi Organizata e Kombeve të Bashkuara një javë më parë, ka sot për shkak të migracionit indeksin më të ulët të lindjeve në botë. Atë u shkojnë. Shqiptarë dhe shqiptarë, cili do që i ka mbetur edhe një nonagram përgjegjësi ndaj matit dhe Shqipërisë, duhet të zgjohet, duhet të ngrihet për të shpëtuar matin dhe Shqipërinë. Miq, edhe njerë, pse largohen? Miq, nga viti 2007 që në vitin 2014, numri i qytetarëve në Matë, numri i banorëve në Matë dhe në Shqipëri është rritur nga viti në vit. Pra, nuk ishte se kishim rroga kaq të larta, as se kishim pensione kaq të larta, por kishte një gjë, si që din çdo matjan dhe matjan dhe shqiptar. Rrogat rriteshin çdo vit. Pensionet rriteshin çdo vit. Çfarë do thoshte kjo? Kjo do thoshte, sot kam pak, po vitin tjetër do të kem më shumë. Sot jam jo mirë, po vitin tjetër do bëhem më mirë. Pra kjo mban të shpresën. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi, miq? Çfarë ndodhi, miq? Nga 2013 gjërë sot, pensionisti shqiptar që mirte, pension mesatar 143.000 lek, merr gjithsejt 172.000 lek pension mesatar. Por 57% e 760.000 pensionistëve nuk marrin pension të plot, marrin pension të pjesshëm, të stërpjesshëm. Pra. Ndërsa pensionisti Malizi, që mirëte në 2013, 138.000 lek me lektona, sot merr 450.000 lek. Po pse? Sepse qeveria
kur ndante parat çdo vit, i kalonte një pjesë të rrogat dhe pensionet. Sepse qeveria shlyente detyrimin më njerëzor, më ligjor, më kushtetues, t'ja u kthej parat qytetarëve që ja u merr. Një pjesë. Kurse këta, jo, nuk ekzistonin. Edi Rama solli 8 miliard euro në buxhetin e vitit 2025. Sa ndau për 760.000 burra dhe gra që kanë shkri jetën e tyre për familjen, për matin, për Shqipërinë? 16 milion. 16 milion. Kur ne i kërkuam të votoj pensionin minimal 200 euro, jo tha, bijem në katastrofë, bijem në humner, nuk mund të bëhet. Albin Kurti, një kryeministër tjetër shqiptar në Prishtinë, të njëjtin muaj, petin gjysmen e buxhetit të Shqipërisë, më pak se 4 miliard, ndau për gratë dhe burrat e thinjur të Kosovës, që kanë shkruar jetën për Kosovën, jo 16, 100 milion euro. Dhe rriti pensionit e tyre 20%. Ran katastrofë Kosova? Ran humner Kosova? Jo. Pse u ndala këtu? Edhe një herë, Matjan edhe Matjan, nuk janë çështje partjake këto. Dhimbshuria nuk është dhunti apo virtuti një partie. Dhimbshuria është virtuti qenjes njerëzore. Çdo njeri që ka zemër dhe shpirt e ka ndjenjën e dhimbshurisë. E din që ai burr apo ajo grua me 100 euro apo 120 euro apo 150 euro nuk mbyll dot muajin, nuk merr dot ilaçet për mjekim, nuk merr kafshaten, nuk ushqen dot lipin apo mbesen. A më shua apo jo? Kurse këta Prishti, po këta çfarë bëjnë? Fondet, më falni, fondet, parat tuaja, pensionet tuaja, rrogat tuaja, i vjedhin dhe vetëm i vjedhin. Po ndërtojmë rrugë, thot, Prishti, aty janë vjedhjet më të mërshme miq. Do t'u jap një shifër. Rruga e Kombit është rruga të cilën vetë Bekteli e ka shpallur një nga projektet më të vështira që ka realizuar në botë. Ka 27 metra e gjerë. Ka kushtuar 10 milion euro kilometri me gjithë tunelet e gjata të Kalimashit. Rruga e Arbrit, 27 kilometra të mbetura të rrugës së Arbrit, 11 apo 10 metra të gjëra, kanë kushtuar 11 milion euro kilometri. Prishti, po i lëm zonat malore, po zbresim në fush. Rruga Lush Njefir me 4 korsi ka kushtuar 1 milion euro kilometri e ndërtuar me kompani italiane. Por, me qenë se ishte në vitin 2005-2006, po e lam me një anë. Në vitin 2012 kemi përfunduar rrugën Levan Vlorë. Ajo është rruga më e gjerë e Shqipërisë. Është 35 metra e gjerë. Sa kushtoi? Ajo kushtoi gjithsej 2.4 milion euro. 2.4 milion euro në një kohë kur rruga në Tiranë, rruga tek Kura Limuthit, kushton 20 milion euro.
Unaza, 17 milion euro. Pra, o miq, çfarë do që jeni, të cilës parti që i përkisni, shikoni morë si vidhin në mënyrë të pamëshkirë nga këta hajduta më thonë. Ato para mund të ishin pensione sot. Dhe ju, o burra dhe gra që kini shkrijetet për Shqipërinë dhe matin, duhet të kishit një pension 450 euro sot. Vetëm kaq, jo, së vetëm kaq. Nuk është vetëm kaq. Janë 130 milion euro të djegësit të Tiranës, që nuk ka një tull të vendosur, të zhdukura, para tuaja, të taksave tuaja. Po e disa janë 130 milion euro, 130 milion euro janë 812.000 pensione. 812.000 pensione. Të zhdukura. Miq, nuk është pra pun të pajtohesh. Po 5D-ja, këtu në Matësht, kudo, çfarë bën këta? Në vend se biznesmenët të aplikojnë, të fitojnë tendera, i blokuan, i marrin vetë me familjarët. Ky agron male këtu, ky është një nga hajdutët më të mëdhenj të qeverisë vendore në Shqipëri. Miq, mos e merrni. Shikoni ç'është ky. Ky ka një vëlla që quhet Fatos. A e dini ju që Fatosi është një hajdut i pamëshirë i parave të ujësjelësit e Tiranës dhe tenderave në Tiranë? Pra, agroni, nuk ngopet agroni me ato që vjedh ju matjanëve. Jo, si dalin, nuk i mjaftojnë. Po me Fatosin dhe Erion Velin, kanë vjedhur 10 milion euro qytetarëve të Tiranës për punë, ujësjelësash e tjerë. Çfarë bëjnë këta pra? Këta ndajnë para tjeri me tjetrin. Po pse i ndajnë para tjeri me tjetrin? Këta ndjekin modelin Rama. Këta ndjekin modelin Rama. Sepse edi Rama. Sepse edi Rama është sot i vetmi kryeministër në Europë që ka oborrin 8